Gjithashtu, pranë organit gjyqësor është paraqitur një kartel, një recetë e cila është lëshuar në vitin 2022 nga mjeku neurolog John Preci, në cilën provohet se Alma vuante nga probleme të shëndetit mendor, ka marrë antidepresant të fortë, të cilët është kuruar për një periudhë të gjatë, një alibi e cila është thënë më herët nga familja Erdgys Arazit, duke cilësuar kështu këtë vrasje si të shkaktuar nga probleme. Por është mohuar nga emotra, Teodor. Arma Arazit. Ditën e djeshme në fakt ka pasur dhe një intervistë për kolegët tanë, ku në fakt motra e ka mohuar këtë gjë. Nuk e di nëse ke mundur të zbulosh diçka më shumë në kuptimin që a vazhdon e njëjta deklaratë e saj apo jo. Nuk e di çfarë ka mundur të mohoj e motra, por është shpërdar një recetë e cila ka qenë me vulën e mjekut dhe në të shkruaj emri i Alma Arazit. Dhe një gjë të tillë në fakt unë kam cilësuar dhe kur kemi pasur në live në Euronews Albania një komunikim me mjekun i cili fillimisht e mohoi që të ketë pasur një njohuri me rastin në momentin që e pyeta nëse e mban mend se kanë qenë familjarë të cilët ata kanë thënë që Alma Arazi është vizituar pikërisht tek ju dhe ka marrë recetë për antidepresant të fortë pikërisht tek ju, atëherë sërish e mohoi, por ditën e djeshme është bërë publike dhe receta e cila është vënë në dispozicion të trupës gjyqësore, ka qenë me firmë dhe me vulë të mjekut John Preci, gjë e cila nuk ka shumë nevojë pastaj për aludime, pasi është një recetë e cila është le të themi është zyrtare, e cila njihet edhe nga shteti dhe nuk kemi pse të bëjmë këto, jo ka bërë, jo nuk e ka bërë, është një fakt. Tashmë që Alma është mjekuar me antidepresant dhe pavarësisht pretendimeve të tjera të cilët nëse do të kishin qenë kaq të rëndësishme duhet ishin bërë shumë kohë para se ndodhte kjo ngjarje dhe mos lejohet që shkonte deri në këto pika, si nga babai i Almës, si nga e motra, pasi ndoshta kjo ngjarje do të ishte parandaluar. Jo, ndoshta mundet edhe nga burri Teodor, se tani ne nuk mundemi dot, domethënë e kam shumë të rëndësishme këtë edhe në raportime mes të gjithë kolegëve. Ne ende sot nuk dim se çfarë cili është autori, pra është një vetvrasje apo kemi një vrasje. Ende pritet që dalë gjithë raporti deri në fund. Kështu që nuk mund të flasim në asnjë moment.